ku ju po qëndrojnë pranë si banorëve në spital edhe atyre që ndodhen në komisariat për të parë se çfarë do të ndodhë. Vazhdon të mbetet enigmatik ashtu siç edhe avokati po shprehte pak më herët që dhunë e ushtruar në këtë rast shkon për tej skandaloze, por të mbetemi në kontakt për të parë se çfarë do të ndodhë dhe si do të jetë gjendja shëndetësore e të dëmtuarve, duke qenë se janë të dëmtuar rënd. Po, në spitalin e traumës. Në spitalin e traumës. Me tendime të shumta, nuk e di ende se në tendina apo diku tjetër, po me tendime të shumta, të paktën kështu më është. Patjetër, sepse do të ndjekim ngjarjen edhe në patjetër. Faleminderit. Do se ti mori njerëz si ai duhet do ti pusin da jak normalë më ro. Çfarë të mos të tjerë? Mos të tjerë. Nëse të. Jesë në kamion të rrugës.
Alo, ata fiki qik të lutëm për 2 minuta se du të ndru kamerë. Ha, se e mund të një sajatë.